Veturat në vim do të kenë zhurmë më specifike. Performanca akoma më të mirë, bëhet gati, Skënder Putera do t'jetë i vetëm, si duket në shtegun e dytë. E dëgjoni zhurmën. Bartje me rotat e mbramta, që nisja ishte shumë e mirë, por humbje e lehtë e kontrolit që e ka zhvendosur në shtegun e parë.